mirë mbrëma. Sot do t'ju flas për një fenomen që është bërë në mod tashmë në Shqipërinë tonë të dashur. Mbajtja e kafshëve në shtëpi. E sa për parantez, grat, femrat në përgjithësi, jo të gjitha, mendojnë se burrat janë si qent. Madje mendojnë ja si qesh, ajo? Madje mendojnë se të gjithë burrat janë qen. Po pse ky mendim? Pse? Sepse ne me qent nuk kemi asgjë të përbashkët. Për shembull, ja dy shembuj që ne nuk kemi asgjë të përbashkët. Qeni më hamshori kësaj bote mund të bëj seks vetëm 2 herë në vit. Kurse burri më normal është gjithmonë i gatshëm për këtë punë. Ose qeni që le nuk të ha, kurse burri që le të grin. E nëse kthehemi tek kafshë shtëpiake ose më saktë tek qeni shtëpiak. Pse pikrisht tek qeni? Sepse që në momentin që gruaja vendos të mbajë një qen në familje, që në atë moment ai qen birqeni ka një tendencë instiktive për të zënë vendin. Pra do të jetë burri i shtëpisë. Dhe pse këto gra do të jetojnë me dy burra? Nuk e kuptoj. E nëse ju mund të pyesni, a është qeni që e fiton këtë status? Jo. Është gruaja që ia jep atij këtë të drejtë. Dhe le të shohim tani se si fillojnë problemet e para me të hyrë qeni në shtëpi. Troket dera, bap. Dëgjohet zëri gruas. Erdha shpirti! U çarfat, erdhi gruaja në shtëpi. Njëti dal përpara, njëti hap krahët për ta puthur, sa tentoi ta puth. Hop, stop ajo. Stop. Fut dorën dhe nxjerr nga xhepi i brendshëm i xhaketës një kafshë mikroskopike. Ja kaç. Shiko se s'te kam sjell shpirti. Shiko, surprizë! Shikoni tashin se qëfar fëtyre të gëzueshme që bëju në atë moment. Mua, mirë zemra! U, mi shpirë, në paske sjellë mi? Jo, mërsa e njëran që je, thot ajo. Po kjo është qen i racës Chihuahua. Ashtu, po që ka racë muti, thash. E nëse, qenë të rasës që uavën, qëse nuk jini anë të qenë kodë, dëmë thënë. Le të shojmë tani se si shkojnë punët në një shtëpi, ku është burri, gruaja, dhe një qenë i rasës që uavën me emrin Van Basten. Se e kështu javu me emrin Van Basten. Atërë, zgjohëm në mëngjes për të shkuar në punë. Krihem, lahem, vesh këmishën, kolaren, gjaketën, shkoj për të veshur këpucët, fus njërën këmbë në regull, fus këmbën tjetër, dhe të më zhytet këmba në një liqen të ngrohtë urine, që do ta kishte zilie dhe liqeni artificial. E marr, i nervozuar, marr këpucën e numrit 45 dhe them, si ka mundësi që e kam mbushur plot? Ai qeni vogël, ai qeni racës Chihuahua urinon njësoj sikur të urinonte Stefani. Stefani është dajë e gruas 230 kg burr. Nëse nuk mbaron me kaq, kthehesh në shtëpi nga puna, hap derën. Ndjen një herë të keqe dhe nuk e gjen drejtimin se nga vjen. Fillon nuhatja. Poshtë urin. Poshtë të kthehesh në qen. Bësh ti si ai Chihuahua. Kthehesh në qen. Kalojnë 4 orë duke nuhatur dhe ku e gjej atë kakën e atij qeni të vogël të racës Chihuahua? Tek ajo kutia ku unë dhe gruaja kemi ruajtur nazat e martesës. Aty e ka bërë. Të merë, pasi kanë kaluar 4 orë duke bërë hetuesi në përshtëpi për të gjetur gjurmët e një kake të parëndësishme, por aron plote, ka ardhur mbasditja. Është tamam koha kur ky qeni i racës Chihuahua do të dalë në shëtitje. Edhe në qovë se ty kjo nuk të kujtohet, është gruaja që thotë, shpirti, hemi gru, shpirti, hemi gru, shpirti! Nxire qik Van Bastenin shëtitje. Bukur, marë Van Bastenin dhe dorë për dorë, si dyshok të lumtur, të veshur me pantalona doku në gjurë gri, dali mandej për një gjiro nga bloku. Van Basten im thot, që i ka shumë zhurmë këne i lale. Shht, rriurt. Dhe me qenë se këto, që uauat, urinojnë shumë shpesh, gjiro e jonë është krejtë e thjesht dhe monotone. Ecë, ndalo, psht, ecë, ndalo, psht, ecë, ndalo, psht. Vula, vula, Tirana. E kthehem në shtëpi, pas 2.327 dalesash, ka vajtur ora 11 e darkës. Gruaja është në gjumë. Marë Van Bastenin, këtu ndorë, se ka qeshë. I shkoj gruas, shpirti... Një gjota. E ke përgatitur darkën se sharrun për të ngrënë. Hikë të shi se e ke në guzhin, hikë të shi se më flej. Shkoj në guzhin,
shikoj që vetëm Van Basten je ka darkën gati. Unë jo, shkoj kësaj radhe vetëm. Shpirti, Van Basten i po ha, po për Rut Van Nistelrooyn ki bërgjë. Ajo nuk nxjera asnjë fjalë, vetëm nxjer një tabel ku është shkruar nesër, shpirti do hash nesër, ti hik tash ti. Dhe në atë moment unë tërhiqem, zhvishem, futem në një argan, i afrohem plot dashuri gruas, ajo ma kthen me të njëjtën dashuri. Po, largohem në qoshen time të vetmis dhe flej qet me mendjen që nesër do ha ndonjë gjë. Në atë moment ja kërcet gruaja. Van Bastenin sa është i lodhur. Harrova Van Bastenin, po. I fusë një të fishkluer, vjen babasi, tik, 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 tik. Pozicionohet diku këtu afër kërthizës time, mblidhet aty, futet brenda, aty brenda në kërthiz, edhe më thot, na muloj qik me kanatjere, lale, se që ka aftot. E muloj edhe me kanatjere, dhe kështu flem të lumtur burri, gruaja dhe qeni racës Chihuahua me emrin Van Basten. Ja, kjo ishte një ditë krejt normale me një kafshë në shtëpi. Faleminderit. Dhe tani për kënaqësinë tuaj, Nasi Naqa. Faleminderit.